Përshëndetje dhe mirë se erdhe në një tjetër video këtu në kanalin tim. Për të gjithë që po e ndiqni videon tim për herë të parë, unë jam Wenxhi dhe shumë faleminderit që jeni duke harxhuar kohën tuaj me mua. Atëherë, unë e kam marrë një qese, e kam hapur shumë pak në mënyrë që të shikoja nga cili website ishin, sepse është vetëm kjo etiketa e dërgesës dhe asgjë tjetër. Edhe website-i të cilën do testoj sot quhet New Chic, pra chic, chicu i ri. Dhe është një website internacional ku mund të porosisni shumë dhe shumë shumë mori produktesh. Ka edhe dy kode me të cilat ju mund të gjeneroni disa ulje, duke qenë se unë kam bashkëpunuar me website-in, do t'ja vendos të dyja këtu. Dhe të gjitha linqet e produkteve që unë do të provoj në këtë video, do t'i keni të gjitha të shkruajtura te kutia e përshkrimit poshtë, dhe nëse ju pëlqen diçka, pse jo, edhe me linkun përkatës mund të blini një produkt pak më lirë. Kostoja e gjithë videos, pra gjitha produktet, kanë kushtuar 150 euro, kështu që le të shikojmë të gjitha një nga një. Produkti parë është një two pieces, një këmishë gjatë edhe pantallona shumë të gjëra. Mendova që të merrja këto, për shembull për këto ambientet ku ka plazh afër, që edhe ti vesh, prandaj edhe për këtë ngjyrë, shpresoj mos të kem gabuar. Super e gjatë. Mendoj që mund t'i vendosësh ndoshta edhe një rrim në mes dhe ta mbash kështu si fustan. Dhe pantallonat po ashtu super. Ok, janë shumë të gjëra. Nuk e di nëse do më shkoj të stil. Te beli duket sikur do më bëjnë. Jam kurioze. Pak duket sikur janë transparente, nuk e di, do t'ja u them tamam kur ti vesh. Le ta provojmë dhe ta shikojmë se si merr në trup. Oh, wow. Kam kohë që nuk kam veshur diçka kaq të bukur. A di si më duket vetja tani, sikur jam do një blogere shumë e rëndësishme e modës dhe kam veshur këtë gjën kështu super të gjerë dhe të lirshme. Nuk do bëja ato foto kështu. shumë e bukur, vërtet do t'i jap një 10 nga 10 sepse super meriton. Duket si në foto, materiali është super dhe ndihem vërtet sikur kam veshur diçka shumë të bukur dhe shumë ndryshe. Shumë që më pëlqen shumë dhe jam shumë e lumtur që i gjeta website-in. Dhe ja sugjeroja shumë këtë two pieces sepse qenë ka vërtet shumë e bukur dhe çmimi besoj ishte po ashtu okay, i pranueshëm. Okay, shkojmë te produkti tjetër e nisëm bash, shpresoj që ta vazhdoj. Okay. Produkti i dytë është një xhaket ngjyrë kështu ushtarake, në foto dukej super e bukur lino, ta shikojmë si është këtu. Ok, në shkënjimi parë më duket se në foto shumë e gjatë, se unë i dua këto gjaketat që janë super të gjata, edhe që mbulojnë fundin. Këtu duket e shkurtër, gjithse si do e provoj, të bësh një palgjinë se tani kam veshur këto tutot, dhe të shikoj se si më ri. Në gjaketa tjetër, është ok, kupton nuk është ndo një gjaket që ja bën wow, jam pak e shkënjur që gjatësi nuk e ka aq të madhe sa që unë e mendoja. Ndoshta kam edhe veshjen jo të përshtatshme, ndoshta po të vishja diçka tjetër, do dukej edhe më bukur. Gjithsesi një xhaketë të tillë besoj do ta vishja në punë, dhe për përdita ose për të bërë ndonjë kombinim super cute, nuk e di, nuk jam e sigurt. Gjithsesi, do t'i jepja 6 nga 10. Më pëlqen materiali që është lino, mund ta vesh shumë mirë në pranverë ose edhe në verë kur mos jetë shumë nxehtë, ose edhe në vjeshtë kur fillon që të ftohet. Kështu që 6 nga 10, gjithsesi është e bukur, më pëlqen, lë pak për të dëshiruar, pra ne edhe 6 nga 10. Ok, këmisha, produkti tjetër është kjo këmisha këtu, duket pak si gjërë dhe pak si për të fjetur, por besoj nëse do jetë e veshur me jeans dhe ngjajle zeç, që më besoj, që ta fusësh këtë pjesën poshtë. Më pëlqen shumë kjo pjesa këtu, dhe më pëlqen dhe pjesa e jakës, janë fiksuar shumë me këtë jakën bebe, kështu që le ta provojmë, ta shikojmë se si merr në trup. Kjo është bluza tjetër, mos e vish një ashtu të lëshuar si në fillim, sepse më duket sikur është vërtet për gjumë. Unë besoj që më shkon, do t'i jepja një 8 nga 10, sepse bluza duket si në foto,
por nuk është shumë stili im. Po për të gjithë ju që për shumë le keni këtë stil me këtë jakën, besoj që me një palë pantalona ndërsa të zeza, të gjëra, të lëshuar, një palë taka për vajza, vajzat ose gratë ose zonja, do jetë vërtet një veshje shumë bukur. Si me ndoni ju, më shkon një stili tim, apo jo? Okej, unë mendoj që të ndjeshe shumë e ngritur kur të vishja këtë këmishë. Më pëlqen, më pëlqen. Do të mendoj se me çfarë mund të kombinoj. Këtu kemi një jaket, e cila është një qërbet, shpresoj shumë që mos më shgënjej, këtu thot high quality street fashion. Se sa e vërtetër, do të shikojmë kur të përvoj. Okej, duket pak e holë si material, unë mendova se do ishte material më i trash. Në mendjen time jaketat kanë material më të trash, kjo është si tip këmish, e ndërsuar me jaket, me blazer. Por le ta provojmë dhe ta shikojmë. Okej, e kam kombinuar edhe me këtë kapele kështu dhe më duke vetja tani shumë stil. Duhet ta pranoj që xhaketa është e bukur, më pëlqen gjatësia, por nuk do t'i jap pikën maksimale sepse nuk duke fiksi në foto dhe materiali duke pak më i holl se ç'duhet për një xhaket. Gjithsesi për në pranverë ose për në verë kur nuk është aq nxehtë është super, kështu që I like it. Dhe produkti fundit është kjo këmisha me këtë jakën këshu madhështore pare, super të madhe. Duket një qike madhe, por nuk e di ndoshta stili është këshu baggy, më pëlqen materiali që është lino. Edhe le ta shikojmë se si merr në trup, e ndoshta pse jo, ta mbyllim mirë me këtë produkt. Edhe ky është produkti fundit, okej. Okay. Duhet ta pranoj që më pëlqen, shikoni jakën, duket fiks si në foto. Më pëlqen pjesa që është komplet e madhe, normalisht që ka nevojë për të ekorosur, nuk jam e sigurt nëse është më mirë me këtë të mbyllur apo ta mbaj një të hapur. Jo, besoj me më të mbyllur, dhe ndoshta të vendos një medaljon, një varse aty. Më pëlqen shumë si bluzë dhe mund ta vesh me funde, me xhinse, ndoshta edhe me pantallona serioze kur të shkoj në punë, kështu që besoj që kësaj bluze do t'i jap një 9 nga 10 sepse nuk ka asgjë që lë për të dëshiruar dhe materiali është shumë i mirë. Nuk do t'i jap 10 sepse nuk është diçka që ta shikoj edhe të them wow, nuk kam parë kur diçka kaq të bukur, prandaj edhe po jap 9 nga 10. Dhe me këtë produkt e mbyll këtë video, shpresoj që ju kanë pëlqyer disa nga produktet. Disa nga ato nuk ishin stili, por gjithsesi ishin prap shumë të veçanta dhe shumë të bukura dhe mua më pëlqen që të dal nga zona e komfortit, të eksperimentoj edhe për të gjetur stilin tim të të veshur, le të themi. Kjo që shpresoj që edhe juve e gjetët interesante këtë video dhe kështu, ju falenderoj për kohën edhe ju puth, shihemi në videon e radhës, ciao!